Në thuj, vetëm një aspekt të jetës, ku ne jemi mirë. Unë jam 57 vjeç dhe po të kem një bazë, vetëm për të sotëruar një javë, nesër i kena në shpinë hapë. Pishman një është zakonshëm që i lash shmitë, no. Pishman një është zakonshëm. Një ka pas mundësi, se s'kam qënë përhen këtë moshë. Besuam që politika dhe mënde, politika bënë një vërë në ujë, u pasuruan për vetë të gjithë, pa për jashtim, të gjithë, edhe në lalë. Këtë gjendje. E të mërshme. Shpresuam me vonë se rinia ju, mosha ju e. Ju tani pa dasht për gjukoja s'kandë. Maroni shkollën dhe të gjithë jashtë. Të gjithë jashtë. Bani shumë mirë. Bani mirë të rinjë këtu, po këtu s'ka. Ton do vinë tani ata lef mas leshi, se kush vjen këtu, e do rinjë lef mas leshi me ne plistë. Ju, atje, ju të keni jetën, nuk po dilet në një që organizohi që me diçka. E di që u mbulojmë sulen asnjëherë me morfrim. Ne shkofim lvizjet, një lvizje e vogël po të bëhet, nesër shuhet. Shuhet me lek, shuhet me probleme të tjera, nuk e di. Domethënë ju në moshën 57 vjeçare mendoni akoma të emigroni? Absolutisht po, kam kontaktuar shumë njerëz dhe miq që nesër iki. Po domethënë po më than, nuk duhet të më japin lek ata. Të më marrin një javë diku që të kem për të flitur më flin rrugëve, se mosha ime s'flin rrugëve. Kam pas flitur diku rrugëve në Greqi. Unë nesër iki. Sinqerisht. Tani ju nuk keni kohë, un po të kesh kohë, un kam kohë që ulim edhe në kafe dhe mund të bisedojmë, ta marrim gjatë nga ekonomia, nga politika, nga mjekësia, nga arsimi, nga gjithçka. Nga drejtësia, ku doni më pyetni. Ja drejtësia ime, për shembull, rroga ime është e para 10 viteve. Çmimet 1 litër vaj, 1 litër i thamshin, sepse ajo po zvogëlohet çdo muaj. 4000 lekë. Një thes mirë, një kuintal, 46000 lekë të vjetë, 4600. Është 10000 lekë të reja. Një bilet nga terminali në Durrës ka qenë 150 lekë, është bën 180. Unë nuk kuptoj këtë gjamër djalë, ju jeni gazetarë dhe nuk kuptoj lojnë me shifra që bani ju, jo ju, më falë, Dëbotet, Instat, që thonë që janë 6% shmimet, për kur 6% më zëtëri, ata na bëjnë për budalene, ore ishte 200, u ban 400, është 100%, vaj, ishte 180 lekë, një pako makarona, është 120, është 50%, se 58, bëjnë 20. 80 plus 20 bën 120. Matematika është e thjeshtë. Ata thon 6%. Po si 6%? Nafta nga 160 tash ku 250. Po 6% dhe nafta. Po 60% nafta rritet. 66 36. E 3 96 160 e 96 256. Po ne thanë mirë se po marrin gjithçka, po na bën burdallim me shifra ato. Ta 3% është rritur. Niko Gorves ka thënë 11 lekë 35. Ku kuptoj këtë përqindje? Domthon shumë barap, shumë gabim. Shumë gabim. Shumë gabim, zero, shumë gabim. Opozita ka dhe 8 vjetë që ka qanë totalisht në gjumë. Sindikata s'funksionojnë, asë gjanë. Shko në spital. Ja, shkëm bashkë. Mo t'jesh me kamër, të mdjekish mu, sa lek duhet që t'kry vizita tonë. Unë jam e siguruar. As kush ma mërë përba sigurasionin tim, fare zero. Unë duhet paguaj ku do që shkoj. Ku do që t'vete duhet paguaj lek. Edhe nuk e di se mi sa lek nashet, se unë s'kam shumë. Jep një mi lek të reja, e tjeti para me i ka dhëm 5.000 të reja. Unë jep e merë smaroponë, se më pësumë ma tjetin që ka. Dhe më dhënë gjenja në Shqipëri është katastrofë si pasi. Për mendimin tim është jo katastrofë. Emërtimi tjetër më keq se katastrofa. Domethënë ne jemi të vdekur që flasim. Po ne vim një herë në këtë botë, po një herë me mundësia. Dakor, ai të ketë një makinë 500.000 euro, ne ta ketë. Po dhe unë një makinë të vogël 5.000 euro, 3.000 euro për nevoja emergjence. Mia im shkollë, ti marrin 100 lekë. Mia e atij ne të marrin 100 euro. Po 100 lekë për një shishe ujë mastiketa imi, një pi vogël. Ku ka ma katastrofë? Pa barazhia jashtë zakonshme. Mine, kromin e ka një person në dorë. Naftën së mduhen me zanaj me fare. Naftën ka 30 vjetë që paguet asë një lekë nga shtetit, zero. Domthonë vin tu huaj të financojnë ton kemi 1 miliard dollar. Kapitalizmi pranon humbje 1 dollar zotëri, jo 1 miliard, ato komo pa vazhde prap. Nga 2011 dhe sot ishin difishuar automjetet. Domthonë dy fish. Po me tjetra ishte paksuar importi i karburantit. Ça do thotë? Ti do thotë se kontrabanda më vu, kanë qenë 100.000 makina e bën 200.000. Ai duhet difishuar importi ose nafta e Ballqit futet sikur është brota aty, edhe është shumë e mirë, bëhet 2500-2600 lekë litri. Unë nuk kam marrë master, jam marrë të mesëm për arsyet e mia biografike ngela me të mesmen. Unë spaguam nga askush. Unë fol ato që ndiej, s'ofendoj askan. Fol ato që ndiej. Po ja ata dalin aty, kanë marrë gati 300 euro, kanë 3000 euro rrogën edhe bën lustra. Në fund të muajit për një familje të thjesht, a ngel diçka? Po që ngel mërë djallë, ajo rrogë ka 10 vjetë, shmimet janë dy fije, që ngel mërë djallë, po ku ngel mërë djallë të njështë? Si është e mundur? Absurditet. Po jo ngel, po ku të t'i gjenë për të cua që me datë 20 ditë para për të kaluar. Me rrogën do t'ja t'ju ata që lavat, pjesën tjetër të kaluar dhe kështu të shkoj. Po të rinjë, ta kanë ardhme në këtë vend? Po të kemë të ardhme të rinjë, nuk ikin me qenë. Ata e dinë vetë. Unë jam këtë moshë dhe thash, po të më jepet mundësia, unë iki. Sinqerisht iki. Kë një mesazh për popullin dhe për politikën shqiptare? Politikës me i bani p***.
partneri jush. Mesazhi im politik në p***sha politikën. Më falni 1000 herë. Populli duroi populli. 4000 vaj vetë kë 7, 100000 ndalimin, kë 200. Ne jemi ata që kemi dhënë pa bunkot aty Jezitit. Ata e dinë se ne durojmë shumë, pra na bëjnë eksperimente me ne.